Studentët e mjekësisë kanë vendosur të mos ndalen. Pas protestës së parë, ata kanë paralajmëruar sërish nesër një tubim për të kundërshtuar propozimin që parashikon lidhjen e një kontrate që i detyron ata të punojnë në Shqipëri të paktën 3 vite pas diplomimit ose në të kundërt duhet të paguajnë të plot tarifën e studimit. Rektori Universitetit të Mjekësisë, Arben Gjata, thotë se nuk ka asnjë vendimarrje, por është ende gjithçka në fazë diskutimi. Një nga propozimet që është bërë nga ana e qeverisë ka qenë sigurimi i vendit punës mbas mbarimit të studimeve në sektorin publik, e shoqëruar kjo me lidhjen e një kontrate për të shërbyer 3 vjet në Shqipëri. Faza e diskutimit është do përfshihen apo s'do përfshihen këta që janë në këta që janë aktualisht. Me ata që fillojnë si vjet, do jetë kusht 3 vjeçari dhe kjo apo jo? Këta student që janë tani në fakultetin e mjekësisë, do ta kenë me detyrim apo do jetë vullnetare? Gjata thekson se nuk ka një llogaritje reale për koston e studimit, por sipas tij mund të shkojë deri në 3000 euro. Nëse do të llogarisim me vendet ngjashme si Shqipëria që kanë të njëjtin nivel ekonomik financiar e tjerë, shkojnë rreth 3000 euro në vit. Për mjekët e rinj, rektori i këshillon që të provojnë sistemin shëndetësor shqiptar para se të marrin një vendim për t'u larguar. Studentët ose ata që janë mjekë të ri, do ishte shumë mirë të provonin sistemin shëndetësor shqiptar. Kjo do ishte në të mirë të tyre profesionalisht dhe natyrisht do ishte ndihmë për qytetarët shqiptar, të cilët paguajnë pikërisht për arsye se duan që këtë produkt që kanë t'i shërbejë atyre në të ardhmen. Sipas Arben Gjatës, numri i të sapo diplomuarve që largohen nga Shqipëria është i ulët, ndërkohë kuotat për studentët e mjekësisë janë rritur.